Kur bëhet fjalë për arkeologjinë, Durrësi qëndron në krye të listës. Në qytet fshihen thesare që mbahen larg syve të vizitorëve, duke mos u bërë pjesë e sajteve turistike historike. Kush banon në Durrës prej vitesh, e njeh këtë vend si ish lulishtja një maj, dhe ku tashmë ngrihet një pallat. Punimet asaj kohe ndërprerën disa herë si pasojë gjetjeve arkeologjike, por në fund institucionet përkatëse dhan leje për vazhdimin e ndërtimit, me kushtin që objekti arkeologjik të mos mbulohej. Megjithëse kanë kaluar vite, këto zbulime të ruajtura nuk janë të aksesueshme për vizitorët. Vet administratori pallatit tregon se nuk ka ardhur Instituti I Monumenteve ta marrë në inventar, ndërsa mungon edhe një ciceron që ta shpjegojë këtë trashëgimni. Çfarë është konceptuar që këtë botë e vizitueshme? Pra që të jetë një sajt arkeologjik, pse të mos e regjistrojmë edhe këtë sajt arkeologjik për vizitorët që do vinë në qytetin e Durrësit, të vinë vizitojnë edhe këtu, shohin diçka që është shumë e bukur. Ky nuk është I vetmi objekt në qytet që ruan rënoja arkeologjike, por mbetet ndër të shumtit të paaksesueshëm për vizitorët ndër vit.